Dekori i shtëpisë vazhdon, edhe kjo është pjesa e fundit, që vazhdojmë me shkallën që kemi brenda në shtëpi, edhe doja që ta dekoroja dhe këtë, të vija disa, këtë, si e thonë, girlanda në greqisht, tani në shqip nuk e di girland. Nejse, e kuptoni këtë jeshile, ngjyrën jeshile këtu, e vendosa edhe pastaj e thash ta dekoroja nga lartë. Ka edhe dritat e saja, edhe drita që i kam vendosur unë, që se dritat e saj janë me bateri dhe mbarojnë shpejt, ndaj edhe i vendosa disa drita që të mundem t'i vë në prizë dhe të mbajnë më shumë kohë, të zgjatin më shumë kohë. Vendosa nga këta topat që më kishin mbetur nga pema e vitit të ri, edhe këto kalcës, tani si quhen këto në shqip, hajde çorapet e mëdha, nuk e di tani, të Santa Claus, edhe i vendosa, i vara tek pema, vazhdov tek pema, tek shkalla, pastaj e vazhdova me dekorin e tavolinës, edhe pjesë të tjera të shtëpisë. Ja dhe babagjyshi, jeni gati tani të shikoni dekorin?